Dikur moti në pjesën e vjetër të Damaskut, në mes gjithull Elvart, ka qenë një hatip i cili një kosisht ka qenë edhe mifti, a i një nat në ndër pa pengamerin sallallahu aleyhi vësallem. Pengamerin sallallahu aleyhi vësallem në ndër të këti mufti ju, i ka thënë që të apërcel një lajmë komshiu të ti, se do të jetë pjesë e banorëve të gjenetit. është të parë në fityrën e ti se hatipi ka qenë i ofenduar a i ka pasur dituri, e ka ditur të gjvidin, ka qenë mëfti, dërsa këmshiu i ti ka qenë vetëm të rektar. Ka shkuar të këmshiu i ti dhe i ka thënë, kam një lem të gëzueshëm për ty nga Resulullahi sallallahu aleyhu sallam. Mirë po, nuk do të atregoj, dhe risat më atregosh lidhjen të ndë me Zotin të Njeriu asgjë nuk i ka thënë, mirë po, nga insistimet e shumëta, a i më në fund ka folur. Njeri i ka thënë se është martuar me një grua, dhe me të ka qenë në martes 5 muaj, kur e ka kuptuar se ajo gjendet në muajin e nëntë të shtatzanis. Nëse vendoste që të ndahet ose ja të jasbulonte të gjithë bëmëkatin e saj ose të shkonte në gjyq, ligji do të ishte në anën e tij. Sheria ti do të ishte në anën e tij dhe familja e saj do të ishte në anën e tij. Mirëpo, ai e ka ndihmuar që të pendohet. Atë natë, kur gruaja e tij ka lindur, e ka marrë fëmijën e ka mbështjell dhe e ka lënë para derës së mesxhitit. Ka pritur derisa imami tani të fal namaz që asë kushtë të mësket mundësi të asho. Pastaj, e ka lënë para dejre fëmijen dhe ka vazhduar me gjematin të falë namazit. E pas namazit, fëmiju ka njësur të qaj dhe gjematlin janë mbledhur e ti. Pasi që janë mbledhur shumë njerës të re ti, dhe imë në fund ju është të bashkuar. Ka pjëtër se qka pëndodhë. I kanë thënë, shiko, di kush e ka lënë fëmiju. Ky është të përgjigjur, inshallah, dhe unë do të amardhë dhe do të arruaj. Subhanallah, A i ka pritur që të gjithë gjëmatlin të ashojnë fëmijën me qëllim që të afshe më katin e gruës e ti. Kjo është e insan, mirësi në vepër. Ka të reguar mirësi që shumitës e njerëzve nuk do të mund të, të tërgonin. A ju grua ka mundur që të goditet në vend publik dhe të, të tërpërot. Mirë po, a i ka vendosur që të afshe më e saj dhe si rezultati ka saj, grua ja është të penduar dhe është të shëndruar në besimtare. Pyesim veten, nëse mund të vepronin diçka të parafart me këtë. Të gjithë ne e gabojmë dhe ndoshta punojmë punë për të cilat duam që të ngelin të fshehur. Nëse dikush kupton, a nuk kemi dëshirë që ta mbrojmë dhe uzojmë për pendim në vend që gabimet tona në opinion të janë zeri.